Ishte, është Emrina Ramës një përgjigje për Berishën? Qysh në 93-shin, një vit pasi Berisha ishte bërë president dhe fitoi zgjedhjet, kemi ngjuar histori me Skënderbeun që Berisha do hyjë në burg, Berishën nuk e do Kina, nuk e do Amerika, se do Bashkimi Sovjetik, do të arrëzoj Italia, jo po Hungaria, jo po Turqia, ka 32 vjet aty e kam Berisha, unë nuk jam avokati i Berishës, po kanë një gjë për Berishën, çka do të çojnë në prokurori, mos bën për si qend që gërmojnë kazanat e qytetit, por të morin ato dokumenta që kanë, ato denoncime që din ata dhe që pas kanë le, shkojnë diçojnë prokurori, do t'i kërkojnë sa prokurori, se janë ligjë vendas, raporton shefi i SPAK-ut për pak ditë në kuvent, raporton në prokurori përgjithshëm, të shkojnë ta denoncojnë. Unë kam qenë nga pjesa dyherë deputeti i opozitës së PD-s, nga pjesa e atyre demokratëve që janë përballo kam debatuar aq fort me Berishën sa ata që kanë qenë aty mëna atin. Kam dalë kundër qysh herët, ndali pavarur 2005, por është i vetmi Polikan 32 vite që nuk ka asnjë denoncim në organet e drejtësisë. Edhe ju po thoni nëpërmjet këtij përshkrimi që edhe nëse Ina Rama po vendoset apo po hidhet si emër për kërcënim ndaj Berishës apo për dosje ndaj tij, kjo nuk do të vlente si presion. Presidenti e para. Kjo ishte përgjigja. Me drejtsinë e re ka çelësat e kullës barit. Pra, edhe betimi formal i gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese që s'kan bënë me drejtsinë apo gjykatës lart. Ligji i ri ka zgjidhur që nëse presidenti nuk ka qef që t'i dekretoj, betohet në parlament. Nuk ka asnjë akses në SPAK. Asnjë gjë nuk e le pedhën, nuk e le gjë. Gjitha zgjidhen nga shoqëria civile, nga profesorati edhe. Pra, çfarë? Nëse flasim kështu hapur siç e keni qefin ju. Ai nuk e pyeti kur ishte prokurore që kishte mundësinë dhe ishte organi centralizuar prokuroria e përgjithshme, nëse ky Berisha që ka kaq zollum dhe asë njofti për gjallë, po e pyetash se po shkon presidente me ndaj dekorata. Por është në dohet dije shumë emrin e deputetit që propozon, sepse ai 21 janari ka qenë Lul Basha ministër i brendshëm. Ai 21 janari i Ina Ramës. Edhe në librin e pamirë topit të ish presidentit dhe në deklaratat publike të media thot, më ka ardhur 5 mjesit an 6 mjesit, pas gjithë qenë hala, Lul Basha në shtëpi dhe më ka kërkuar që të negocioja me Ina Ramën. Pra ne dohet të dije kush është deputeti që ka marrë porosi nga Rama, se nuk besoj nga Basha, që të propozojë Ramën tjetër, Ina Ramën. A nëse është Basha, për të i thonë që për atë nere që më bëne atëhere, unë po të kthej sot se erë dhe koha, do të dalë zbuluar edhe se që ka qenë ajo e gjithë Zalamahia dhe e vrasja e katër fatkeqve në bulevard, që ju premtu me të madhe do të zbarë dhe sa për të vinë pushtet të Arama dhe u bënë 9 vjetë reshtë që gjdoj 21 janarë që rravitën duke vanë lullë ke plakat para kryeministrisë, edhe u mjaftuan me i dëmë shpërblim të atyre 4 viktimave të 21 janarit mes bulevardit. Po i ka kërkuar SPAK-u që ta zbardhë atë ngjarje.